Kosovë, në Kosovë, në Kosovë. Nëse burrë. Na vin na vesh në Kosovë, nuk shkojnë në Turqi, as në Itali, a në Shpanjë, na vin vesh në Kosovë, në Kosovë, në Kosovë. Nëse Shumë interesant, ka pas jashtëzakonisht shumë intervista në që të verën 2025 edhe vazhdojnë, ku diaspora shqiptare e Kosovës ka qenë jashtëzakonisht, s'po di me thonë, janë konë jashtëzakonisht kundër Kosovës, kundër me vizitu Kosovën. Për shembull, kjo lyp me shku në Shpanje, pse jo në Shpani me shku, ata janë konë shteti i parë që na kanë njoft, madje marrë para Gjermanisë, para Francës e para Italisë na kanë njoft si shtet të pavarur e sovran. Tani, pse mos me shku në Turqia, ke pas sa na don Turqia, për shembull, nuk bën sikur në Serbi me investu miliona fabrika e sa dhe na doj, na marrën xhamiat, mos bën e gare, do duhej me vizitu Turqian. Më rëndësi mos ta vizitojmë Kosovën dhe Shqipërinë. Ç'na duhet Kosova dhe Shqipëria? Pff, hajt poshtë familjen.